Sepse kur e dim që jemi në një krizë, dialogu është i domosdoshëm, duhet me ulë dhe me dialogu natë e ditë derisa të gjejmë një zgjidhje. Po, a mundet me pas hezitime dhe mosmarrëveshje mrena LDK-s për çështjen një marrëveshje mes LDK-s dhe Vetëvendosjes? Dakordohesh për pikat kryesore, të cilat janë pika të rëndësishme për partnerin tënd edhe për ty, edhe dakordohemi për vizionin për Kosovën, edhe pastaj detajzohen pikat tjera dhe tentohet për të bërë një mirëbesim. Por, deri sot nuk ka asnjë marrëveshje, jemi duke shku në një takim fillestar të thirrur nga Kurti dhe po e them edhe një herë, varet shumë nga ai dhe nga partia e tij, nga gatishmëria e tyre për të ndërtu një institucionet e Kosovës dhe për të ndërtu një partneritet. Edhe këto, do më thonë, kjo është shumë e qartë. Përveç presidentit, a kini kërkesa për ministri të caktume, cilat janë ministritë e linjës që do t'i kërkon LDK-ja? Jo, në këtë fazë nuk kemi kur një, si me thanë, kërkesë. Kërkesa jonë tani është ka të bëjë me formimin e presidentit, me që aty jemi si parti politike që kërkojmë, do se kemi peshën e votës, edhe kërkohen edhe votat tona për bërjen e presidentit, e nëse kjo na çon tek diskutimi edhe për qeverinë, pastaj do të diskutojmë. A i keni votat e mjaftueshme tash me matematika, nuk i keni votat e mjaftueshme për me zgjedhë edhe krizën e presidentit LDK Vetëvendosje, edhe pakicat? A i kemi votat? Po, së bashku, si partner, nëse bëhet. Unë mundem me folë vetëm për çka kemi si parti politike, ne kemi qëndrimet e qarta. Nëse arrihet marrëveshja, a mjaftojnë votat e LDK-së dhe Vetëvendosjes për zgjedhjen e presidentit? Po tani, ajo është çështje matematikore, ne çka mund të them është një marrëveshje e mirë për LDK-n, siguron që krejt votat e LDK-s të jenë. A janë të mjaftueshme? Dhe pastaj, do më thonë, janë vota të cilat e jepin një numër që është i domosdoshëm për zgjedhjen e presidentit. Varet edhe prej minoriteteve, varet edhe prej partive të tjera se çfarë qëndrime. Po, veç pa votat e PDK-së të AAK-së është problem të zgjedhet kriza e presidentit. Mirë, dhe tash varet krejt, mas pari varet nga emri, varet nga një marrëveshje politike, sa vota dhe për sa vota të tjera po flasim. Do me thënë, kjo është tash çështje matematikore dhe për këtë kërkohet gatishmëria. Matematikore shkum zgjedhjet jashtëzakonshme jonë. Po, veç Se kështu matematikore shumë e thjesht, po shkum drejt zgjedhjeve. E pra, po, për qëta kërkohet gatishmëria e të gjitha partive politike për të diskutuar për presidentin, për shkak se votat e secilës parti politike janë të rëndësishme. Ty mos i pas votat si dy subjektet, mjaftuar për presidentin, a e vështirëson kjo marrëveshje mes Vetëvendosjes dhe LDK-n? Tani, po them, pesha politike është në bazë votave që i kemi. Dhe na flasim vetëm për votat. Po, koalicioni ndërtohet mbi bazën e presidentit. Dhe në kalumin që kjo është që ndërton koalicionin. Tash, mungesë këtyre votave, a do të thotë që e vështirëson pak marrëveshjen mes Vetëvendosjes dhe LDK-n? Absolutisht, kur kërkohen vota edhe kur ka nevojë edhe për vota të tjera, pastaj duhet i involvohen edhe partnerë të tjerë. Edhe ata kanë pastaj nevojë për të diskutuar, e për të ulur, e për të diskutuar emra, e parime, e kështu me radhë. Për këtë faktikisht ne edhe unë nuk kam mirëkuptim për situatën dhe krizat politike që kemi pas në kalumen, sepse kur e dim që jemi në një krizë, dialogu është i domosdoshëm, duhet me ulë dhe me dialogu natë e ditë derisa të gjejmë një zgjidhje. Po, Jehon, edhe pse LDK-ja, domon, edhe ai Urnekun, që është djep i demokracisë në Kosovë, partitë politike, njerëz në studio televizive po thonë tonë kohën që edhe nëse arrihet marrëveshja, LDK nuk i ka votat e mjaftueshme, pasi që një pjesë e caktuar e deputetëve nuk do t'i përgjigjen një marrëveshje të mundshme të kryetarit Abdixhiku me Vetëvendosjen. Edhe pse në kalumin ka pas kuvende, ka pas një, po LDK ka votu njerëz kanë dalë për te pikpamjet veta personale, kanë votu shpesh në kuadër të qëndrimeve të partisë. Ju e nxjerrët edhe një vendim mrena kuvend që e patët. A mundet me pas hezitime dhe mos marrëveshje mrena LDK-s për çështjen një marrëveshje mes LDK-s dhe Vetëvendosjes? Apo tash momenti që nxjerr është obligativ? Po që e para mungon marrëveshja politike, se kur të kemi një marrëveshje politike, pastaj shkojmë në organe në të partisë ku i diskutojmë ato. Po, këto janë akuza cilat ju dëmtojnë LDK-n, se njerëz po thonë në studio televizive, Po dhe po tash ju e kuptoni që ka akter të ndryshëm të cilët po ndikojnë edhe ndikojnë edhe qëndrimet. Por ajo që është faktike, momentalisht ne nuk kemi një marrëveshje politike. Nëse do të arrihet ajo marrëveshje ose një draft ose një opcion e marrëveshjes politike, politike, kthehemi në organet e partisë politike ose të LDK-ja dhe i diskutojmë, e kemi kryesinë, e kemi këshillin e përgjithshëm, ku ne marrim, si me thanë, mendime rreth asaj marrëveshje. Nëse dakordohemi me shumicë votash që ajo marrëveshje duhet të bëhet, pastaj secili deputet është përfaqësuesi i LDK-së para së gjithash edhe i qytetarëve votuesve të cilët e kanë votu LDK-n dhe në një farë forme ne prezantojmë aty para së gjithash edhe qëndrimet e partisë politike. Prandaj nuk shoh vështirësi këtu, unë vështirësinë e shoh që të arrihet ajo marrëveshje politike. Nëse arrihet, atëherë janë organet e partisë tonë të cilat e diskutojnë edhe e marrin vendimin.